Për të folur për sfidat me të cilat përballet media shqiptare, kemi ftuar sot për një bisedë analistin Lutfi Dervishi, i cili ndodhet këto ditë në Londër. Zoti Dervishi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Dervishi, siç e dëgjuam, në Shqipëri ose BE-a ka hedhur idenë e krijimit të një mekanizmi vetrregullues. A mendoni se një organizëm i tillë do të ndihmonte në përmirësimin e profesionalizmit në Shqipëri? Po, përgjigja e thjeshtë dhe e shpejtë do të ishte po. Por problemi i forumeve do të në këtë rast ka të bëjë më tepër me mekanizmat vetërregullues. Pastaj ka edhe disa çështje të tjera që nuk i zgjidhin dot mekanizmat vetërregullues. Dhe problemi numër 1 që nuk u përmend ose ndoshta është përmendur, por nuk është në fokus, është problemi i autocensurës. Tek e fundi, nëse e mbledhim në një fjalë të vet, me çfarë do të thotë ti jesh gazetari i pavarur apo ti jet media e pavarur, do të thotë që redaktorët, kryeredaktorët, reporterët të marrin vendimet e tyre vetëm mbi bazë të bindjes dhe gjykimit profesional, dhe mbi bazën e trysnisë politike apo trysnisë pronarëve. Ky është thelbi që nuk po adresohet dhe ky është problemi që besoj që do të vuhet për një kohë tepërgjatë. Një kritike e vazhdueshme për shtypjen në Shqipëri është varësia e dyfisht e medias nga politika dhe interesat ekonomike të pronarëve të shtypit, siç është theksuar edhe në raportin e fundit të BE-s. Si mund krijohet një mur ndarës mes pronarëve, mes interesave ekonomike dhe raportimit objektiv të shtypit? Kjo është e vështirë, shumë e lehtë ta thuash, shumë e lehtë ta sugjerosh. Çdo literaturë profesionale sugjeron jo më këtë ndarje, por ndaj edhe ndarjen midis sektorit të reklamës dhe informacionit, sektorit të informacionit dhe komentit dhe opinionit. Gjërat nuk është se nuk janë të qarta, gjërat janë të qarta, por realiteti është i tillë që ndoshta nuk e lejon hë për hë një situatë ku të rritet një media e shëndetshme. Besoj që problemi më i madh për momentin është lidhja e afërt me politikën. Media është jashtëzakonisht shumë afër politikës, i krijon shumë hapësirë politikës dhe politika gati po mbyt çdo gjë. Don hapësira, roli, vendi duhen ridimensionuar dhe nuk mundet që të kemi vetëm protagonizëm politik dhe vetëm gazetari politike. Në një anë pronarëve kjo i konvenon për shkak sepse është një gazetari e lirë, nuk shpenzon, dhe në anën tjetër këto gazetari të lirë dhe këto lidhje politike i mbajnë në këmbim të interesave të tjera ekonomike. Zoti Dervishi, në Shqipëri vazhdon të ketë një numër të madh lojtarësh në një treg relativisht të vogël, ka 85 stacione televizive, 26 gazeta ditore, 45 stacione radio, ndërkohë që mungon transparenca financiare për pronësinë e këtyre. Si e shpjegoni ju këtë fakt? Përse nuk arrin tregu të bëjë seleksionimin e duhur? Ju e përmendët me drejtë që ka një sasi shumë të madhe operatorësh mediatik. Por tregu nuk e bën sepse gjithë operatorët mediatik nuk funksionojnë sipas ligjeve të tregut. Ashtu si kundër edhe në fusha të tjera të ekonomisë, nëse këto media do të operonin si biznes, sepse media është private, për ashtu radio televizionin publik, atëherë sipas ligjeve të ekonomisë të tregut do të kishim edhe falimentime. Por ky proces është pritur të ndodhë, është pritur që të themi vdekshmëria foshnjore midis operatorëve të rinj mediatik ishte e lartë dhe nuk ka ndodhur për dy arsye. Spari, në këtë numër janë përfshirë dhe mediat lokale apo rajonale, ku punojnë me stafe mjaft vogla dhe ku nuk kanë një rëndësi të madhe cilësia apo cilësia e programit apo informacionit. Së dyti, edhe në mediat qendrore që punohet, nuk është se ka shpenzimet më dha dhe në këtë mënyrë nuk është si kushtohet shumë vëmendje cilësisë. E ripërsërisë edhe një fakt, domethënë menyja kryesore në agendën e medias është politika. Do të thonë nuk është në agendën e medias njerëzit akoma. Ditarin duke ndjekur emisionin tuaj pak momente përpara më bëri përshtypje zërat dhe mendimi i njerëzve që kishin shprehur opinionin për çështjen e planit diskutueshëm për 6 pikash me Euleksin. Zëri i qytetarëve mungon. Në qoftë se do të shprehemi me gjuhën e ekonomisë së tregut apo të themi me gjuhën e biznesit të restoranteve ku thuhet që klienti është mbreti është klient. Atëherë dhe gazetarët do duheshin të bëheshin kamarier, po jo siç janë në shërbim politikës, po në shërbim të publikut. Do të thënë ky është thelbi dhe ky është paradigma që duhet ndryruar. Shumë herë janë shprehur kritika për keq përdorimin e fondeve të reklamave nga qeveria për të ulur zërin kritik të medias ndaj saj. Ja ka ndryshuar kjo tendencë dhe çfarë mund bëhet në të ardhmen? Pati një fillim të mirë nga kjo qeveri, por që nuk u vazhdua dhe vazhdon ende tradita e vjetër përmes reklamave selektive të përpiqesh të joshësh median.
Media nuk është shumë e dobët nga pikpamja financiare dhe shumë e brisht përballë presioneve, qoftë drejt për drejta, qoftë indirekta apo edhe joshjeve të drejt për drejta, siç është rasti i reklamave. Ende nuk është rregulluar dhe ende nuk është adresuar si problem që të mbyllet një herë mirë ky debat. Gjithmonë mund gjenden formula ku të justifikosh apo të japësh shpjegime, por në të vërtetë realiteti është që shikohet që edhe reklama është selektive dhe ndoshta nuk mungon dhe transparenca për fondet, për mënyrën e shpërndarjes dhe për përfshirjen e operatorëve mediatik në këto reklama. Duket se media në Shqipëri tërhiqet ende nga lajmet sensacionale, shpesh jepen informacione të bujshme, të pakonfirmuara, duke bërë që njerëzit kërkojnë vetë disa burime për të marrë një informacion të saktë. A mendoni se media po e lodh audiencën me lajme sensacionale pa substancë dhe po e largon interesin e publikut nga politika? Po, besoj që kjo ka ndodhur, se po ndodh si proces dhe po të vëresh edicionet e lajmeve, për fat të keq edhe në televizionet qendrore, janë më tepër për një grup shumë të kufizuar njerëzish, janë për cilë mesaje mes një klubi shumë të ngushtë politikanësh, dhe gazetaria po sfidohet edhe nga ajo që quhet gazetari qytetare. Në qoftë se i referohesh, të themi, faqeve të internetit ku ka diskutimet dhe forumet të lexuesve janë ku e ku më cilësore se sa opinionet, pikpamjet apo analizat që shfaqen nëpër ekranet televizorësh apo në faqe gazetash. Këto gazetaria qytetare sigurisht nuk është për informacionin e parash, për opinionet dhe për komentin, por besoj që po vjen momentin nëse vijohet me këto ritme që gazetaria qytetare të sfidoj gazetarët profesionistë edhe në pushin informacionit. Ri përsëris ndoshta në mënyrë të tepruar, gazetaria, qoftë gazetarët e gazetave, qoftë media së shkruar, duhet të kthejnë kokën dhe kamerat nga tribunat, i kthejnë tek sheshet ku janë njerëzit. Dhe duhet që të shërbejnë realisti pushteti 4 për të vëzhguar se çfarë bën gjyqësori, ekzekutivi apo drejtësia, dhe jo për të marrë përsipër të tre këto pushtete dhe për të bërë ndonjëherë për fat të keq edhe drejtësinë, edhe gjyqësorin, edhe qeverinë në ekranet e medias. Dhe ajo çfarë po shikohet është që ne po kthehemi në një farë mënyrë duke pasur një lidhje shumë të madhe me politikën, po e kthehemi në një lloj teledemokracie ku edhe qeveria, edhe opozita, edhe shoqëria civile duket sikur veprojnë, punojnë dhe duken vetëm për hir të daljes në ekran. Po, zoti Dervishi, ju falenderojmë për intervistën. Ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga Londra me analistin Lutfi Dervishi.